Is ditën mirë, është koha debatit të ditës. Unë jam Blenda Aliu, së bashku sot do flasim për personazhin e vitit 2023 në fakt. Me qënë se jemi krejt në fund të ti vitin, a kanë betë edhe pak ditë deri në vitin 2024, kemi mendu që së bashku me juve, në fakt edhe me ekipën, me trajtu këtë temë, të marim mendimet të ndryshme, në fakt, qysh nga dje, në rjetët sociale të kanal 10, më saksisht në Facebook, kemi publiku një fotografi me pyetjen se kush mendoni se meriton të quhet personazh i vitit 2023, në këtë adresë, në fakt, ku kanë ardhur me dhjetra, fakt me qindra komente, e cilat sot do i lexojmë e do të diskutojmë së bashku me të ftuarit. Pse kanë vendosur ndoshta që pikrisht ata emra ti cekin, kush e meriton sipas të ftuarve, e çka është më rëndësishme sot një hapësirë më të madhe në televizion, fakt përgjatë të emisionit do të keni ju shikues. Në numrin e telefonit +33 48 75 76 77 ku mund të shkoni dhe të votoni, në fakt të telefononi dhe të tregoni se kush mendoni ju se duhet të jetë personazhi i vitit 2023. Për diskutu këtë temë, në fakt, dhe gjithë shka sa i përket sa i teme, në anën time të djasë, sot kam tëftuar kolegën dhe mikën gazetore, Dënjeta Zariqi, mirë më nxesë, Dënjeta. Faleminderit shumë dhe njerë për konë. Në anën time të djasë, gjithashtu është edhe Vlera Hoxha, pjesë e ekipës ditare. Mirë më nxesë, Blendi. Ndërkash në anën time të majtë, kam tëftuar Milinda Dreshaj, si dhe Vala Jozi. Mirë më nxesë, faleminderit shumë për kohën. Për njësim direkt me pyetjen e parë, do të thëtë kësaj radhe i kërkoj rufej, kështu pa të reguar syëm se. Më pas, ndalim edhe për se cilin personaj, paka shumë i diskutojmë se pse me ndoni se duhet jetë. Dënjeta, si pas jush, kush e meriton të quhet personaj i vitit 2023? Një personaj Ok, Luiz Eli dhe? Dafina Zeqiri. Janë dy prej emrave cilët i dha Dënjeta. Vlera? Duke qenë ljarë politikës, nuk kam shumë një rridhe, nuk jam në rridhe. Mendoj që personazhi vitit absolut në Kosovë ka qenë Dafina Zeqiri. Dafina Zeqiri, e kjorë? Dë vota për Dafinën, ta shumoj. E ko gati me pitu. Milinda, kush me ndonë? Blendi, pa dyshim për vitin 2023, personazhi i vitit, si pas mendimit tim, është fenomeni Luiz Eli. Luiz Eli, edhe si pas Milindës. Voli? Për dallim prej kolegeve, po du me qëndru pak të një pjesë tjetër, sepse normalisht të cili kontribon për vendin në mënyrat të ndryshme. Për mu, edhe po ashtu dhe hero i vitit që ndrën Afrim Bunjaku. E kjartë vali, Luizi, Dafina, dhe sepse jam duke imbo disa shënime. Në fakt në pyetje në Facebook, cilin e kemi publiku në fakt në rjetët sociale të kanal 10, një numër i madh i votave ka ardhur në drejtim të tashmë të njerit Afrim Bunjaku, i cili fatkeqësisht në një ngjarje e cila është komentu gjithashtu shumë edhe e ka humb jetën. Në fakt, ne do të pranojmë që nga ky moment telefonata në numrin e telefonit +33 48 75 76 77 në pyetjen se kush e meriton të quhet personazhi i vitit 2023. Aldona po besoj ju ndihmon tashmë edhe me shfaqjen e numrave në ekran në sigjin kryesore atje, edhe të ndalemi pak tash të diskutojmë para se të kalojmë tek ajo se çka kanë komentu në përjetë sociale. Dënjeta, pse me mëndonë se është Luiz Eli dhe Dafina Zeqiri? Po thënë Luiz Eli për arsye se e dim që për një kush shumë të shkurt ka marrë një hëfë shumë të madhë, edhe është një prej fenomeneve që e ka përfaqësu këtë vetë, pavarësisht si për muzikë, si për skandalit edhe për gjithë të gjithë që ka bu në reality show në Shqipëri. Sa i përket Dafina Zeqiri, që një këngëtare që është dy dekada, e ka pas një vetë
shumë me muzika, projekte, me bashkëpunime, po gjithashtu edhe të folje edhe për jetën e saj personale. Kemi pas vazhdimisht çdo portal diçka për Dafina Zeqirin. Edhe po besoj që për këtë arsye meritojnë që me kanë dy prej personazheve më Okay. të vitit 2023. Që me qenë të vitit 2023. Vlera ishte tek Dafina. Tek Dafina, hiç më larg se dje, i kemi komentu statistikat e këngëve më të klikuara të vitit, kanë qenë 10 dhe 5 prej tyre kanë qenë Dafina Zeqirit. Edhe gjitha kanë qenë mbi 30 milion, edhe që është një numër shumë i madhe dhe i kaluan artista tjerë mbrapa, edhe përveç këtyre kanë qenë gjitha koncertet gjatë gjithë verës full, kësë kam edhe shokë që punojnë edhe në klube, edhe kanë thonë që Saru kënë Dafina ka qenë një blokim total, një numër i madhë që kanë bete dera, e shumë tjera, po përveç kësaj ka qenë Dafina pëndohet, po martohet, Dafina unfollow, për një maj shkone e akun ka Dafina knej, Dafina ne, po që... Ka qenë e sërkomentuar, do të thotë, sërkomentuar gjithë të levizje soj, si pëndohet ka DJ Kik, mandej martesën e soj që po pritet vitin tjetër, po edhe unfollowat e famshëm që i ka pas me artista, po që mbi gjitha kanë me mbet kongët matë mira që i ka publiku gjatë gjithë karriere së soj dhe që i kanë dëshmu. Mirinda, ishe tek Luize dhe edhe ti. Blen, gjithë jemi të temi dëshmitarë të asoj periudhe të formatit Big Brother për bujen që e ka bo Luize. Edhe në fakt e ka bo një buj që jo gjithkush ka mujtë me bo në kalume, ndoshta edhe në pështeti të jashtë me Lesemone, Kosovë, Shqipëri. Edhe në fakt është për të admiru fakti që ai ka arrit me bo një bujt e tilë, me i fitu të zemrat e shumë shqiptarve, edhe suksesi ti, rikëthimi ti me këngë, njëra që shaj ka vazhdu, që shuprit prej publikut, ende ndoshta edhe në këto dit, ka do që është, do më thonë, dashnia që adhurojnë, edhe interesimi që është për të gjatë gjithë kohës, mendoj që e meriton temi qmimin si personajë i vitin 2023. Okej, Melinda. Vali, në fakt, pashtu si ju me ndone një numër i madh i njerëzve cilë kanë komentu në postimin në Facebook, në pikrish pyetjen se kush me ndoni se duhet të quhet personazh i vitit, kush është më meritor në këtë aspekt, edhe kanë arë në drejtim të tashmë të njerit Afrim Bunjaku. Unë e thashë dhe në fillim që se cilin njeri, qka do që bën ose kontribën qoftë për vetën ose qoftë për vendin e vetë, është diçka shumë e mirë, edhe pse janë zgjedhur, si që pa përmendin Luiz Eli, unë mendoj që gjitha këto janë shumë të gabume, ndoshta me e pas të gjitha të vëmendje, po tash s'kemi që ka me bëhë, sepse e kanë atë vëmendje, qoftë Dafina, qoftë Luiz Eli, qoftë kush do tjetër mirë, po ne si popull njemi për autoritarizm. Po thu që nuk e meritojnë fakt, është atë quen si personajët vitit, pavarësisht asoj që ata kanë bo gjatë soj kohë? Po tash, si jam në është ta dikush që mundu me tha e meritojnë ose jo, sepse kanë qenë. Tash, realiteti është tjetër, kështë që në qovë se kanë qenë dhe i në muaj në shtatorë, pe shtatorit e kënej kur tash të mos e rikëthej mirë, po dhe humbja jetës policit Afrim Bunjakun, mendoj që jo vetëm për vitin 2023, por ka për të përmendur ndoshta edhe me vitet e tëra si personazh i viteve, në qoftë se mundem me i thonë kështu, sepse e thash që dashnia për atë dhejo ndoshta e prek se cilin kur bët fjallë ndoshta luftrat ose rikëthejnë edhe njëherë plak të luftës, unë mendoj që se cilit i flenë në zemër kjo, kështu që mendoj që Afrim Bunjaku vetë se e më njëtan. E kjo në kështu. Edhe ndinë se mu i më ndërlidhë se mos po mikë mas, ne? Se shumë mire the Vali, se gjithmonë ka komente dhe kritika, po ka qenë kështu edhe me Taylor Swift, që është gjithë personazh i vitit në Amerikë, edhe pikrisht kanë qenë komentet e tila, pse një këngëtare, nuk e kanë ndryshu botën, po me gjithat, në ditët e sotme, në vitin 2023, entertainment ka një ndikim edhe një influencë shumë të madhe. Ka qenë viti Taylor Swift, ka pas koncertet së të rëmbushura, edhe ju është dëmë personazh i vitit për ndikimin ose çdo tweet që e ka bo edhe influencën e saj, po që i kom pat njëjtat kritika që pse mos me qenë dikur që ka organizu për shembull ndihma në luftën që është tash, ose organizatat ndryshme që të nkohen mendojnë për një botë më të mirë, po që si duket entertainment po fitaj. Zotë thë që vetëm entertainment fiton, mirë po personajë i vitit, logikisht gjithë dhe taj person që ka pas ndikim tek shumë persona.
Jo, ndoshta ai person që e ka bo sakrificën temi më të madhe për çfarë do të thotë, me të gjithë respektin për Afrem Bunjakun, mirë po personazhi vitit që shekon po edhe në përbut, si për shembull Taylor Swift, është personazh që çdo lëvizje saj fryma jam e marr, kam u diskutuar që ajo ka marr frym. Ma shumë ma pak, lëse mo gjona tjera. Linda, vetëm se me dalu që para Taylor Swift ka qenë Elon Musk personazhi vitit edhe dim kontributin e tim bot. Elon Musk ka qenë shumë për ato që ka bo vlerjet, që Elon Musk do më naqunë Mars me një farë mënyre, edhe mas ne i gjithë dhe Taylor Swift. Po da ju përmend për faktin që është për folë shumë, është për gjithë, po mendoj personazhi vitit. Po gjithë se personazhi vitit se dhe u informova dhe sa kemi letëzuasht me sa ndikim ka në bot, pa varsisht sa është influenca e rrjeteve sociale dhe e koncerteve. Elon Musk ka bërë jashtëzakonisht shumë për planetin tonë. Ne kemi në botën e media, edhe pse kemi qef që ta krejt policë që ndihmojnë botën, luftën e krejt. Normal që kemi qef me kam personazhi vitit, ama të e marë parasysh që për shambull që për përmenim Luis Zilli, na edina që ju vesh në Kosovë dhe Shqipni, po ka marë hëve dhe në vërvendet tjera. Edhe statistikat e Google Search... Të flasim pak në dikimin e se cilit që i diskutu. Cili ka qenë impakti që ka shkaktu Luis Zilli? Unë kësha pa që me ditë këtë përgjigje, se kurse kom kuptu. Impakti që e ka shkaktu që më kanë Luis Zilli, unë e përmendaj vetë mënyra, si që ka dosht me arritë dhe me bu që aj me kanë qëndër vëmendjes. Dhe me thonë, më minti që ka hi në reality show më të më mbut, aj ka mendu si që ka me bu që më kanë fenomen që më mbajt mend. Edhe përmendaj që gjithë sen që e ka bu diritash, ka arrit edhe është që kështë që tash halja krejt e një omë. E kjo, po, sepse ka po shumë njerë që kanë kopju stilin e ti, kanë kopju mënyrën e... Po, janë të mundu me kopju mënyrën, po... Impakti kryesor teme i Luizit është që... Hyrja në Big Brother, unë e mendoj. Po kuptohet, aja ka e mundësin që aj me shfalos vetën, me shfaqe dhe me shfalos vetën, po impakti kryesor që Luizit e ka pas të njerëzit ka qenë që shumë njerëz ndoshta dhe jonë inspiru për ti. Për arsyeën kryesore që ajo ka përmend, që mos më dorëzu njëjtë, sepse ai ka kallëzuar historinë e vet, për shembull që ka pas suaza shumë tranda tjetës, s'ka pas raste ndoshta ku e ka mendu tragedi për veten e gjitha këto gjërat, edhe krejt këto i ka kalu, to mos u dorëzu edhe tash ka arrit me u bë personi më i dashur në Shqiptari, Kosovë e Shqipni, do të thonë. Edhe për qëtë arsye njerëzit e admirojnë për çfarë nuk e besoj. Për çfarë nuk e besoj që është adin çaja. Për arsye se ai nuk u hi me kallzu atë jetën, nuk u bë i njoftën me jetën e tina që ka pas më herët. Ma shumë njerëz e më zemrat që ka morë, ja ka morë me angjarin që ka ndu më herët. Sa i ka qenë skenë prej 15 vjeqare dhe është shumë i talentu me gjitha këtu. Mirë po, u bo, dhe me thonë personajë vitit temi për mendimin tim, impakte që kështu e folë, për faktin që ja ka morë zemrat njerëzve me mënyrë me historinë e ti për mendon. Historinë e vetë, edhe lojrat mënyrë shumë inteligjente që i ka bënë në Big Brother, jam për të admiruar. Do thotë Melinda, si pas jush, kjo është krejt arsyeja pse Luizi gëzon një formë, një dashuri të njerëzve në përgjithësi. E qartë, po vlerat e Dafina Zeçiri ishte zbashku me Donjetën. Donjeta deri diku e përshkroi këtë pjesën e Luis Zillit. Ndalimi pak të Dafina Zeçiri, përmende që ka qenë me komentuara e vitit lidhën me ndarjet e saj, ndërshta lidhjet, to pjesën e unfollow dhe projekteve të shumëta. Cili ka qenë impakti në shoqëri Dafina Zeçiri që të meritoj një epitet të tillë? Tash po këthim të qajë që e thash, është pak ndoshta në thonjë zaj që detshme kur një personaj i vitit, është gjithën personat entertainment, se si që thash, gjithmonë ka qenë më e rrugës, më e dure dhe është duart rëkit kur janë zgjedhë persona që bojnë ndryshimi në botë. Tash impakti, mendoj që ka qenë e që ju ka dhuru njerëzve emocione me këngët të saj dhe që ja ka dhuru definitivisht një kotë mirë dhe një super verë dhe me ato këngë qashtë mira që i ka bo edhe njerëz që janë dashuru mas muzikës saj edhe njëherë. Mendoj që kjo ka qenë, përshkak se është një këngëtore. E përse Dafina Zeçiri përdo këtu personaj që e meriton me qenë për shamull i vitit? Se mi linda gjatë... Vështë të sekund, të kryu pyqen më ndaj përgjigjo, sepse impakti soj e përmende sa po e the që është ju ka dhuru njerë dhe emocione me këngët e soj. Njëjtën gjoj e ka bo Luizi, ju ka dhuru njerë dhe emocione në mënyrë te për të madhe, dhe më thëmë maksimale. Kesh që Dafina Luizi me qenë personajë vitit për
emocionet që ka dhuru, ndërsa Dafina është okej. Jo që jam kundër Dafines, më provojta më pëtpës. Unë qitoj të emocionet e Luizit nuk e kuptoj ka i keni marë, se seriosisht gjithmonë nga televizione. Kom pas shto dhe ndeshje argumentesh edhe sa ka qenë Luizin Big Brother. Unë mendoj që është një super artist i mirë, mund me qenë e njëri shumë e mirë jashtë. Po çka ka tregu mbranda, nuk kanë qenë sa në shumë mira. Që ato se kom kuptu, nuk e di Luizin kur ka folë për fjallë motivuse që shpëthu të emir lindë. U hi me inspiring, me inspiru, ka tregu, ndoshta të rëfimi për ndryshe, Luizit të nkuan, o ka qenë të kjara, të mënu të kjara, që shë thëta i të kjara, ose në argumente të ofendue dhe limo që e ka buat së mundjen që nuk di ma që fa ndodhe. Kështë që u kënë, për një ma mirë që trajtuat si fenomen, se do më thu njerës të idolizojnë edhe janë të inspirun për ti, une nuk e di për çka. Nuk është vetëm Luizit që ka hjek njët, këndë që e pytë në këtë rast edhe një njëri që është i rëndëm, që nuk shijet kur në media, për balë televizionet, ka me të regu histori. Po, për gjithatë e ka bërë një emision super të ndjekur. Po, gjithë se Luizit ka qeni hapsirë. A e ka bërë hapsirë, me të regu tjerë cekanta, shumë e bërë. Luizit ka qeni njëri i haruar edhe Big Brother e ka përdorë për me... Po, për shtanë thashqim, po, akti u kanë, i tina u kanë vetë fjallë Big Brother. Për që hi ato dhe ka kalëzu qëtë sanë dhe. Dhe se cili po besoj kishtë e me bo, po, ne jemi në popull që bëjmë idhuj, edhe nuk e dim për çka bëjmë idhuj. Së është e vërtet. E shumë e vërtet. Vajzat u mundun me... Shumë e vërtet. Vajzat u mundun me elaboru valë këtë tjetës, po a mendojmë se ka qenë të kaluar e një haruar tash nuk do të thotë që a i zgjidhe më dështëta personaj i vitit? Jo mërë absolutisht halali koft ati që zgjidhe personaj i vitit, po për mu është absurde me o zgjidhe Luizilli personaj i vitit. Ti lexojmë diso prej komenteve që në ka nërdhë në drejtim të postimit në Facebook, dhe njësa unë ju bëj thirje që të telefononi në numre e telefonit plus 33 48 75 76 77, na tregoni se kush e meriton të quat personaj i vitit 2023. Marim telefonatën e parë për ditën e sot. Malo, për shëndetje. Për shëndetje, dojmë bërisha, unë jam për që Bunjaku. Oke, me ndoni se tashmendjeri Afrim Bunjaku meriton të mbajnë, ndoshta këtë epitet, si personaj i viti 2023. Po. E kjarë, për arsye në fakt nuk po të pësë fare, sepse gjithë e dim kontributin e ti edhe se qka do të thot ajo për vendin tonë. Me gjithat e vlerësojmë shumë kohë, po të ndalimi pak edhe tek nëse ke kohë dhe disa pyetje tjera t'i parashtroj. Nëse lëmë anash pjesën e Afrim Bunjakut, me qënë se tashmë nuk jeton, kush me ndonë prej personajëve të cilat kanë qenë të komentuarë, ndoshta në publik, për artë, për sport, ose për politikë, kush me ndonë si pas tyne që si pas te që e ka marrë një vëmendje edhe e meriton dheri diku me uquit i tilë? Për me uquit i tilë për sport, jam për Fadel Vokrin, për Ndirin. Oke. Edhe për tjertë jo, vetëm për Bunjakun edhe për Fadel Vokrin. E meritojnë të dytë. A ka marrë për sport shumë, për sportin e Kosovës. E Afrim Bunjakun për e dimë. Pa dëshëm përëdim kontributin e ti edhe është heroj i kësot. Falinderi shumë ndërru për kohën, pas një javë të mbarë, vikend mirë, me qënëse sa depremtë edhe po shkonë drejt vikendit. Plus 33, 48, 75, 76, 77, është numri telefonit, telefononi, nga të regoni, fakt, telefonata ti pranojnë në Viber, nga të regoni se kush e meritën të quatë personaj i vitit 2023. Pikrish në këtë pyetje, këto janë disa prej përgjigjeve që kanë ardhë. Heroja Afrim Bunjaku është një tjetër përgjigje, më pas kemi sërish Afrim Bunjaku, Afrim Bunjaku bashkëvendasin nga vushtria heroj Afrim Bunjaku, Halil Kastrati është një emër tjetër. Këtë vetë e meriton në përgjësi policia e Kosovës është një përgjigje tjetër që ka ardhë në drejtim të rjetëve të Kanal 10. Halil Kastrati, Halil Kastrati, Afrim Bunjaku, Halil Kastrati, e më pas kalon të këpjesa e politikande që në kanë kryeministri, cila do i diskutojmë fare pas pak besoj.
Të ndalim pak edhe tek Halil Kastrati, me qenë se po diskutohet gjogja shumë sa i përket kësaj pjese. Diskutojmë pasi të marim këtë telefonat të radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe për juve. Ju përshëndes atë në studio të gjithë, apo sasërisht Volin. No. Volin është njeri shumë i meqëm, njeri madhë, edhe propozimi tina është shumë me venë. E kjo. Se personazh i vitit është Afrim Bunjoku. E kjort, edhe kjo është përgjigja juaj në fakt. Arsyen po e di. Ju përshëndes ato të gjithë. Shumë faleminderit. A Volin apo Stafa? Apo Stafa. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Një tjetër telefonues pikërisht tek emri i njëjtë, Afrim Bunjoku. Dënjeta, derisa të arrinë telefonatat të tjera, plus 33, 48, 75, 76, 77. Ndalim pak të Halil Kastrati në përgjësi. Lishmëria njerëzve edhe me figurën Halil Kastrati është gogja e madhe, dënjeta. Po, lishmëria njerëzve është me figurën Halil Kastrati, se ne edhim që Halil Kastrati për gjithë shqiptartë në Kosovë, Anemban, në diaspore krejtë, bën një punë shumë të madhe, edhe ndihmon njerëzit cilët kanë nevojë. Mm-hmm. Edhe normale që ke i shtyn krejt njerëzit që mendu që është një prej personazheve të vitit, se një person i cili ndihmon vendin e vet, normal që gjithë njerëzit më mendu që është personazh vitit, edhe bën mirë për vendin e vet. Mm-hmm. Më mendu që është personazh. Ka një ndikim shumë të madh tek njerëzit. Vet fjala Halil Kastrati, e dim se çka bën. Edhe normale që e mendojnë. Po, padyshim kanë një numër i madh i vota në fakt në drejtim të ti. Val, të pjesa e Halil Kastratit. Jemi blend, fatkeqësisht një popull që endi kemi familje ose kategori që ndoshta janë me, po i them, varfëri të skajshme, dhe si popull human që jemi edhe nga njëherë, ndonë se zemra na thot për me i bo diku i mire, fatkeqësisht nuk mundemi, edhe kur e shohim dikën që e ka marrë një iniciativë qoftë edhe për, që shë thot popullin një kafshore, bok, për mja dhuru dikuj, absolutisht që prej popullit mandej mundet me u pëlqy sepse dikush është ka i prinë një diçka humanitare. Mendoj edhe që Halil Kastrati në qovë se vazhdon me nismat e ti për me strehu familje, për me ndihmu dikuj, u mendoj që në se cilin fund vet ose fillin vet ka me u shpall personazh i vitit, do thot nga ona humanitare, sepse e thash po eri theksoj që jemi popull që ende kemi nevoj që me në ndihmu dikush ose me ndihmu dikuj, kështu që është më se arsyeshme për Hoxha Halil Kastratin, absolutisht. E kjartë, Dua Lipa, Rita Ora, Perëndeshat e Kosovës, është një përgjigje tjetër, Vlera, si shëndështa edhe rëndësine dhe atë impaktin e tyre në vend? Është i pa diskutushëm impakti tyre edhe puna e tyre që e bojnë gjithmoni, kemi pas edhe në debate. Realisht Dua Lipa është ndoshta që prej fillimit vitit deri në fund o ka me postu diçka shqip ose ka me fol në për emisione edhe më na përfaqësu mënyrën më të mirë. Çka na ka mungu këtë vit ka qenë pikrisht festivali i Duas. Mm-hmm. Me babin e saj, cilin e realizojnë dhe i ka ndihmu shumë Kosovës me unjof në bot, ka pas shumë artistat të cilët e kanë publiku kër kanë qenë këto. Po që gjithmonë mendoj që pas vete e kanë atë detyren si ambassadors që janë për Kosovën, edhe e krynë mënyrën matë mirë, ka qenë edhe vizita e Rita Orës, e cila mjaftë shumë i ka bo e prapë Kosovës një ndirë dhe një të mirë. E vendosin shpeshenë për të hartat e ndërkomtare të botës. Mirdinda, që ka mendojnë për dy vajzat? Mendoj që janë ambasadore shumë të mira, pa dëshim, për Kosovën, po ndoshta fakti që janë që shumë vite në skenë dhe ndoshta ato fillimet e tyre e kanë pas impaktin më të madh se sa këto vitet e fundit. Edhe para atë arsye ndoshta nuk mendoj që çet vetë meritojnë themit që më qen personazhi i vitit për shqiptarët. Nuk që kanë bërë diçka shumë wow, ndonjëra prej tyre që mu konsideru ndikimi i tyre apo përmendja e tyre e Rita Ora apo mendoj që po se me martesë mas pari me Edina me aktorin e... Falo, su martu. Ej, e ka bu kështë, falo, su është shfaq. Edhe... Po së përmen shumë që ta që nas nuk e dita se ku ka martu ajo. Ardhja saj, dhe me thonë këtë, ka marë pak, ka pas emër... Qëto ku dite fundit, pak ku përmen, po mirë, po mirë, po prap temi për famën ndërkomtare që e kanë, nuk ko që jo më përmen shumë tek ne në Kosovën, Shqipëri,
që shëmë përmendur shta në fillimet e pola të karierës të tyre. Se ka marrë dy zele. Da kjo është nërmën. Da ka marrë dy zele, po da se aroma me cikë brapë të një lutë. Lutë në më zërtoj qëta. Po e ka marrë ndikimin. Ok, le të merë ndikimin. Dënjet i pakti i tyren përgjësi, sa me ndonë se ndështëta këtë vëmendje që e ka Kosova për pjesën e mirë, sepse shpesherë përmendet edhe për gjonat që fatkeqësisht na karakterizojnë, që nuk janë për të mira vrasjet e shumta që e kanë karakterizuar edhe këtë vit. Përkundër krejt këtij fakti, vajzat gjatë tërkohës, Dua, Lipa dhe Rita Ora e mbështesin, çojnë përpara kauza edhe... Po, që me po eventin të më njoftë edhe ma shumë, po për si personajt vitit nuk e besoj që mujnë me kanë Rita Ora dhe Dua Lipa, edhe pavarësisht që hira tjera kam posin pak të shumat mdoja, se kam përshkru e kam përfatsu vendin e tyre mënyra ndryshme, këtë vit kam pos mendej një pauz. Dhe pas parësisht Dua Lipa që e përmendit dhe kjo nuk ka pos festival, një është ta prej qësaj kish pos pak ndikimat matë. Rita Ora veç për shkaksoj në gjarës që kanë të dhire në fundi që ka arë për ditlindin e vetë që është mbështit prej presidentës të vendit dhe ka pos një dorë, diçka tjetër nuk mendoj që. E kjo. Marim një telefonat tjetër të radhës për ditën e sotme. Ale, përshëndetje. Ale, përshëndetje. Përshëndetje dhe për juve zonë, për nga përna telefonon. Këtë gjysh janë nga Prishtina. Na vjesh shumë mirë, po shpresoj keni njësë ditën mirë. Po, shumë mirë, me juve shumë mirë, ju përshëndes të gjithve. Dhe shta me hinë tim, unë besoj se Personaj zhivitit. Po, është Afrim Bunjaku. Edhe përshëndes Valin shumë. Vali është një djallë bërëror i cili e ceku i pari për Afrim Bunjakun. Edhe Valin e përshëndes shumë. Shumë falemderit. E kemi të kjallë, falemderit. Edhe ju përshëndes të gjithë dhe të gjithë jenit mrekullushëm. Jene po valin e përshëndes shumë. Shumë falim dhejnë. Do të të arsyën sa i përket tashmë njerët Afrim Bunjakun, po e kuptojmë gjithë, kështu që nuk po pasan heq kjo pyetja pse. Për te i kësoj, ke ndo një personaj tjetër që me ndonë që këtë vit ka po zvëmendje gëgja shumë? Po, edhe mu më pëlqen kjo vukri, edhe kjo është shumë i mirë, ka qenë vërtet i mirë se tash është i vdekur, po këta tjetë nuk më pëlqin. Oke, do të nuk i një personaj që është gjallë, e që... Qa bëj një përgjë? Qa me ndonë për Luiz Eilin, sepse shumë gra nana shqiptare kanë admiru në fakt? Jo, për Eilin mu nuk më pëlqen asë pak. E kjor, falimderit. Kur pa personajë nuk kam për te. E kjor, falimderit shumë për kohë. Ahaj, ditën e mirë, ju përshëndes të gjithë. Shumë falimderit. Plësër e të tre, 4-8, 7-5, 7-6, 7-7, është... Numre telefonit mund të nga telefonari në Viber edhe po diskutojmë për personajin e vitet. Kam parasyshe dhe ndjeshmërin e krejt të asit edhe një numëri madhi votave po vinë në drejtim të tashmëndjerit Afrim Bunjakut. Shojmë nëse do të kemë telefonuës të tjertë cilët do në ndojnë edhe emrat të tjertë edhe arsyën sepse ata me ndojnë që këta personaj meritojnë të kenë një emrat të tjilë. Ganimet e Musliu janë përgjigje cilët po vinë në drejtim të postimit, më pas e kemi Sabri Fejzullo në emra ndryshëm të showbizit. E një numër i madhë gjithashtu i votave ka ardhë edhe në drejtim të Kryeministrit Kurti. Dënjeta e pritshme? Po e pritshme, se unë e veç se po e kom pas një mendim që mundet me kone dhe si personaj i vitit edhe kryeministri i vendit tonë, për arsye në gjare që ka ndu në veri, situatat që jënë kryu, marveshje që u mundu me arrit me paljon këndërqështuse, edhe krejt kje e kam bo që Albin Kurti vazhdimisht tjeti komentuar në krejt rritet portalet. Po, në fakt komentohet sa për të mira që dhe edhe... Ka dhe të mira dhe qia të mëna me thonë të sana, anat e ndryshme. Po, me gjithat shumë njerë se kanë konsideru edhe tek pjesa e postimit si njëri prej personaje e dvitit. E që arsye dhe i diskutojmë edhe më gjerë, sepse kam përshtypen që për Albin Kurtin ka shumë të thudë në këtë aspekt, në fakt, sepse ka qenë gëgja i komentum në këto vite mandat. Ale, përshëndetje.
Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes edhe për juve, po shpresoj keni nis ditën mirë. Mirë, faleminderit, ju përshëndes gjithëve. Kush mendon se e meriton të quhet personazhi i vitit për këtë vit, për 2023-ën? Mum vet mu, isha lën Halil Kastrati. Halil Kastrati, pse? Pse është humanist i madh, ju ndihmon krejt besin Kosovë, Shqipëni, për çata edhe edhe Shqipëri i shoh vizit, më pëlqen këngëtarja e madhe e Shkurtja, edhe Sabri Fejzullovi, ta dy. E, qartë. Po, si personazh personor, po... Gazetore, në kohë që vanë ty të kësha lanë edhe Berate, që a i bre pjarremi nëjë. Shëndriti apo Vali? Berat Buzhali. Jo, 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 majtë fajë Borati, a i tjetë, ja ku marru të që në ka dorë për menve. Burime. A i emisionin që pehe flok pak si gjata që i manë, kushtrimi. A, kushtrimi, politikë. E, kjo. Po, a i bërqenë gazetore mija. Perfekt, falim, dhejre që me dhe njerë. Gazetore të vitit të rime. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për kohën. Kom pëlqej shumë përgjigja që e tha për shkurtë. Ai dojt i kategorinë shumë mirë. Po, përse që në kategorinë e pasë shumë mirë. Për shumë personi që të ka këngëtartë, ku tha për shkurtë fejzën edhe pse jo dhe shkurtë fejzën. Ami të si personaj i vitit me muzikën që e ka bu, ka përfaqësu, po, të... Sidomos në performancën në stadiumin e Erol Binja që e ka më knu kongën mora fjallë, që ka marrë shumë bujë. Edhe e ka një pak mora fjallë, ka qenë gjithmonë si një himni dytë, mirë po sidomos këtë vetë është rikëthy, gëgja shumë edhe është dëgju në përgjësi. Në fakt nuk e ditë se shumë kom pa dhe kom dëgju që e kanë paragjiku, se kanë thomë pëse mu konsideru konga është kur të fejza e mora fjallë, a që rëndësishme që mu këndu në stadion. Mirë po, me dhe që është shumë e mirë, po edhe ajo është gogja një personaj i rëndësishëm për vitin 2023. Kjo është marim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Po shpresoj keni njës ditër mirë, prej nga për nga telefononi? Jo, tjetë mirë, famderës, tjo telefonaj nga vështraja. Na vje shumë mirë. Kush me ndonë se meriton të zgjidhët personaj i vitit për 2023-ën? Për 2023-ën personazhi i vitit do të zgjedhet vendosi im Afrim Bunjoku. E kam të qartë edhe po besoj edhe arsyen e din gjithë. Po pa shih. Faleminderit shumë për kohën se nuk e di diçka tjetër. Nëse kam mundësi një kritik. Po. Këto vojzat shumë të mira janë, po janë shumë, domethënë që s'kan sigur për më duke që s'pindigjojnë shikus me telefona ndurë. Oke, një kritikë me vend. Telefonat për në shmejë nuk i lejot. Si me telefon, si me telefon. Mendimi ty në është dhe të bojnë gjdojnë, amu për më duke t'jo e ishme. Jo, jo, se ne edhe kur jemi në telefon jemi për punë. Ka të bëj me punë, me qënë se jemi pjesë e stafit. Po, gjithë mojnë në dëgjojmë. Faleminderit shumë. Shumë të mirë jene. Faleminderit shumë dhe njerë. Për konë, shikuësit janë shumë detajes në përgjësi. Normal, është. Po, e në telefoni që të se ka. Unë sot jëmë duke funksionu me dy telefona, sepse... Zdi për kënë e pa. Sigur kërëmendje, po abet të rëksë. Kome marë një kohë përshu dhe me lona të të në konë, telefonat mi vendosë. Dejmë fund të debatit. Po që gjithmonë i dëgjojmë realitetin. Pa dëshimë se po. Ndështë të telefon njëna dhe inkuadruomi. Janë pjesë shumë e rëndësishme e emisionit e pa dëshimë që dëgjojmë. Morë një tjetër telefonat, alë përshëndetje. Përshëndetje. Prej nga përna telefonani? Prej Zhvicrës legendore. Bash, po shpresoj e ke njës ditën mirë ose na i ki linja... Po besoj fare pas pak, do të rikthehet në linjë telefonuesi nga Zvicra legjendore, marrim një telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Prej nga po na telefononi? Një qytetore prej Dranicës. Unë e kisha thonë, unë është Albin Kurti. Okej, pse mendon se kryeministri Kurti meriton të zgjidhët ose të quhet si personazh i vitit? Po, me këto lojnat e fundit me çokoladë, si ma shtrej këta parlamentarë. Okej.
Ma ka që mollin si gjyshi kër vjen për qytetit, si të bëth minja dhe ju jebë do qukullota dhe bambuna. Okej. A ka ironike? Ka ironike, se ka shtu që di pe i drenicës Albin Kurti. Po, dhe edhe në tashtë e kuptova këtë që ishte me ironi, po bëse e pata? Jo, përbes jo. Jo, nuk e pota, po si s'ka ndodh kjo, gjëfar ljua një kur. Okej, po përveç sa lojës, si shini ndoshta këtë pjesën e mandatit Kurti gjatë kësaj periudhe, me qënë se po e konsidera një personaj dë vitit? Ka bo pun të mira? Jo, unë s'kun po si ka bo pun të mira, po s'pun të pista, si ka bo lojna me qytetarë, për maltretën policinë e Kosovës, në vend mja vritë rogat policive të Kosovës, a shkan ishpërndon da su kur ndihma na për Kosovë, i mashtra pjeshtë dhe thmin, o më në mi mashtrua dhe parlamentarët e Kosovës, me do qukulloda për gazë zotit edhe kur gjithë tjetë. Okej, kjo për juve, pra nuk ka të bëjmë e personajën e vitë, ne, në fakt, ndoshta është dhe gabimim që nuk e specifikova. Kush me ndoni që përshka këtë impaktit edhe rëndësis edhe aty nga punve të mira, me ndonë të zgjidhet personajën e vitit? Personazh e vitit për mu janë policia Kosovës, kanë hjek shumë, qaj i blokajnë Mitrovic, kanë hjek shumë te i hupi Afrim Bunjaku, edhe më gjithë shumë keqë për familjen e tina, se tashti po bën hajgore me ta ja javrejti rogat, ja si javrejti rogat edhe për qëta më gjithë shumë keqë për policive të Kosovës, se e mësë me konë policia Kosovës asë shtetis mund të më mëjë. Zonë, falimderit shumë njerë për konë, pashtë në ditë mirë. Falimderit shumë të falja. Shumë falimderit. Plus 33, 45, 75, 76, 77 është numri telefonit, marim një telefonat të radhës nëse kemi regjia, po. Përshëndetje, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Prej nga për nga telefononi? Prej Zvicre për telefononi. Na vjesh shumë i prej cilit vend në Zvicër? Kantoni Vaud, qyteti Montreux. Okej, perfekt. Qka me ndoni për temën? Qyteti Gjozit. Po. Qka me ndoni për temën që për diskutojmë? Kush me ndoni si pas jush që meriton të quhet personazhi vitit 2023? Po mendoj që nuk ka kusht tjetër përpos kryeministrit i cili me dvërtet e pruni Kosovën që t'i vjen e era shtetë pak. Kjartë. Mendojnë se ka bot punë të mirë gjatë mandatit ti prej që ka njësë? Po, ishdoft nështë me ja marë një 15 minuta kohë juve në mision për me në lungu gjitha. E, kjo, qka me ndonë dishka që e bët veçant kryeministrin Kurti, me qënëse një numër i madhi i vota po vine në drejtim të ti? Po, mas shumë të përmendimin tim nëse marim qështje në politike, jo ekonomike, ka bo që e gjveshin dhe ja heki i ftyrën e poshtën listë serbe, i deshi ata kriminell që ishin vesh rojët e ures dhe brigatat në Veriut ishin vesh në policitë Kosovës që gjdo informate që ishin në Serbi, e shkatroj bandën kriminale në Veri, dhe është kjo rast i fundit që i mor ato villat Radojqicit e të Bajskës dhe sirenat ma nuk po binë Mitrovic. Nëse vetëm dikujnë në Veri i ka mumuni një qokoladë, jenë dhe sirenat, kurse tash po ndodhë në raste shumë, tjera nuk po vlezën ato sirenat, kanë vdekë. Falim derit shumë edhe njerë për kohën. Nëse veç pak me ndojmë me krytë stovë dhe vlerësojmë punën e një bështeta si ajo që ma në fund edhe veriu është Kosovë. E kjartë, falim derit shumë për kohën, ndërëm, paq një ditë. Tjera ka shumë që... Po, e kuptoj vlerësimin që... e pasini për Zotrin Kurti, kështu që falimderit edhe njerë, paq një ditë të mirë. Ju përshëndes ju, kaloni mirë, urime festat e fund vitit. Urime gjithashtu dhe njëve, festat e fund vitit. Plus 33, 48, 75, 76, 77, numri i telefonit në Viber, ku shë meriton të quhet personazh i vitit. Njës për në studio, për i marim, me qënë sështë interesimi shumë i madhë, i telefonuze, për i marim edhe disa telefonate, e më pas diskutojmë edhe për nxarjet në përgjësi. Ale, përshëndetje.
Alo? Përshëndetje, nëse ka mundësi që të ndalni zonën e televizorit për arsye që e kemi më të lehtë komunikimin. Okej, okay, përshëndetje bashkimi, jam prej Austrisë, ju përshëndes. Përshëndetje zotri bashkim, po shpresoj të keni ditën mirë. Po mirë është. Unë mendoj se definitivisht personazh të vitit duhet të jetë njësia speciale policisë Kosovës. E qartë, një përgjigje që po vije goxha shumë. Edhe po mësoj arsyet po i. Okej, po përmendet Afrim Bunjaku, të gjithë të mundon, okej, fati mirë ose keq ti që është hero i Kosovës tashmë. Mirë, po nuk po përmendën edhe ata tjerë që kanë qenë patrullë me Afrim Bunjaku. Domethënë nuk ka qenë ai vetëm, fati keq ti që është vrarë, po kanë qenë edhe tjerë që kanë zbuluar ato. Në përgjithësi policia e Kosovës meriton ndoshta një njësia speciale e policisë Kosovës definitivisht. E kjo po nuk e di unë pse kryeministri do të jetë për personazhi i vitit, por do çështje politike, mirë po ju vetë jeni po çdo ditë hasni aty jeni hasin probleme ndryshme që nuk ka mund mi zgjidh po qeveria me kryeministrin krye. Për shembull shëndetësia është katastrofë. Gjajnë komunikacion. Domthonë në kryeministra dhe qeveri i mirë nuk i kishte lejuar ato gjona që po ndodhin. Ato garat me makina ku po humbin jetën tritë. Kemi. Domthonë, po. Nëse shihet ajo ona politike në ato bisedimet me Serbin, hajde mundi me thonë se ka bënë punë mirë, po juve si qytetarë ju intereson çka ka bërë për jetën e juaj, në qeveri e mirë. E qartë, faleminderit shumë për kohën edhe një herë. Kështu që unë mendoj definitivisht një sjellje speciale ose personazh të vitit kishte më qenë edhe Driton Kuka ose okay. Ajo, Federata e Gjudës Kosovës. Okej, okay, një emër interesant është. Qështu mendoj unë? Një emër tjetër interesant. Rregull, faleminderit shumë për kohën, zotri bashkim. Po, mendoj se personazh të vitit duhet të lakohet emri atyre që kanë bërë gjatë vitit diçka, që kanë arritë një sukses. Pikrisht. Jo pse dojmë dikot. Se kemi simpatin të dikujt, mi po gjatë që ati viti kush që ka bo. E kjartë, falimderi shumë e njerë për kohën, pash një ditë e mirë. Ju përshëndes, ju rëgjit vjetë. Gjithashtu, pash një ditë e mirë. Kush meriton të quat personazhi viti dheri tashtë emrat ndryshëm fakt. Unis me Luizin, më pas me Dafina Zeqirin, gjatë tërkohës s'ka përgjigje për tashmë njerin Afrim Bunjakun, Halil Kastrati, Albin Kurti dhe Driton Kuka e në disa prej emrave dhe policia e Kosovës. Kanar, po dhe policia e Kosovës në këtë aspekt. Marim një telefonat tjetër të radhe se më pas diskutojmë edhe në studio. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëngjes. Alo. me gjas Allo, mirë me nxjesi, ku t'i themi. Okej, okay, ka ikë telefonata, po besoj se një numër madhë i telefonuzme, po vali. E kemi tjetërën, po mendimin. Apo, jo, heq, pa me rakë se pak du okay, me zonë, vetëm një mendim në rejtë. Okej, heq, më stani, ti respektojnë qikut. Mirë me nxjesi. Regjia më së keni nalje zonën, dikone, po thoni së më honi. Më së përshëndetje. Okej, okay, edhe telefonata e radhës ikum. Okej, okay, Val. Na tregoj çka patë për të. Jo, veç dasha mund të lidh me këto personazhet e fundit që ishin edhe specifikisht te kryeministri i vendit Albin Kurti. Unë respektoj kushdo që e cilëson në si personazh të vitit, edhe nëse është personazh le të jetë. Mirë, po nuk mendoj që do ta kemi një dashni për kryeministin Kurti ose secili lider që është. Për deri sa, 24 vite ose 25 ne jetojmë në liri e 15 vite jemi shtetë, do më thonë pavarësi e Republikës së Kosovës, kur për deri sa edhe pse kënë disa shikus, telefonus që e përmendë njësin e policisë të Kosovës, nuk i kemi as 10 ditë që policia e Kosovës ka protestu për balë qeverisë e Kosovës. Nuk i kemi po ashtu, çdo ditë e kemi aktuale temën e shëndetësisë, e cila pa tjetër që është në detyren e qeverisës aktuale dhe ata të cilët neve për na u theqin. Na nuk kemi nevoj me dashni Albin, nuk kemi nevoj me e cilësu si personazh të vitit, sepse nëse cilin vit, qovë 2023, 2024, sa do që e ka mandatin, na presim që me punu.
kur të bëjsh një krasim në mes vendimeve dhe veprimtaris, naturisht që fiton veprimtaria në këtë rast e njësis policore të Kosovës, sepse inderuarja Albin ose Ason që jëmë ullën këtë, ne kemi po prej televizionit ato që ka bëjë njësia speciale e policisë të Kosovës në veri të vendit. Shtu që në qovë se veriu është i Kosovës, është falë njësis policore. është në ndimi jenë. E kjarë të valë. Edhe në qovë... Absolutisht pajtohu me telefonusin që tha njësia policore me duhet e personajë vitit dhe duhet e gjithë dit ljume. E kjartë. Ale përshëndetje, telefonata e Rodhës. Kujt i themi mirë mëngjes sot, ose për i cilit vend? O, Vjena, na ke mungu më re dhët det? Edhe të kena ju ke mungu se s'po ma qenë një telefonin. Unë thash kjo në... Kena shumë thirje. Thash kjo në Kosove, veç kur t'na supervizona i dit në studio. Jo, e fatë kështisë s'po më i me ardhë se vjetë. Na vje keqë. Vina në mas të janore. Vina fillim eshte për kejtë shikus të sharoj për gjithë shikus. Të sharoj për gjithë shikus cilë të nëndjekin e që tentojnë të marin linjen me qënë se përse cilë në temë interesimi o shumë i madhë i njerëze. Jo, në prishmu të unë e kuptoj që ka telefonata të shumëta dhe ka njerë mu jetë anë e mësme morë. Edhe regjia e ka problem, ndoshta nga njerë këtë pjesë e menagjimit mas të telefonata. Regjia e Isnia e Hasani e Isinik. Kujti bje. Qka me ndonë, kush e meriton të zgjidhet personaj i vitit? Ose të quhet? Për pas policisë të Kosovës, nuk isha me vequ asë një njeri, asë një konktuar, asë një artist, asë një kurqor. E kjo, po, kur po flasim personaj të ndonimi tek njerëzit, kështu në përgjësi. Të njerëzit, të polici, të polici fundit, për rësye se e kaloni familje, ata gjithmon janë me latë në sy, edhe a i kamo kanë gjithmon personaj i vitit e i heroi i Kosovës. Janë emra cilt... Nuk vdesën kur, faktik. Jo, kur edhe një ndërta është edhe Alit Kastrati, se për artistat që përmane Luizë, këto, atush, musëm tërhjekin absolut, që do mos Luizi, që kanë nga krejt maftijune, për kontrazione, hitër në këshyrat në vërcijel. E kjartë. Në thëtë... Dhe personaj dhe vitë gjeni edhe jo, që më keni bërë me kish. Oke, falimderit. Këmë su shumë gjona fe juve. Falimderit, shumë e vlerësojmë shumë komplimentën. Pa marim si kompliment. Jo si kompliment, po kompliment. Në fakt edhe ne kemi një falimderim shumë dhe qatë, me që se po afrojmë drejt fundit këti ciklit emisioneve për këtë vit. Për gjithë juve që keni qenë telefonus të regullte dhe pa dyshim që përse cilën tem masa keni pas mundësi, keni kontribut duke i vonë mendimet e juve. Falimderit shumë Vjena. Falimderit, një ditë barë, një fund. Një fund vit të mirë. Jo dhe fund vit jo është herët është. Më rëtëm vjenë. Unë dhe që dhe sot për mu përfundon sot kjo pjesa e vitit. Se e që më pasë në pushim. Falim derit edhe njerë. Kalupsi mirë. Ciao, ciao. Paka shumë e pritshme, po besoj që këtë vit edhe përgjigjet tjenë të tila. Kryesisht ka shi drejt policisë. Të Kosovës të më pasë edhe... E vlerësojmë për mendaj policinë e Kosovës të në të bazu të Afrem Bunjako, që ka qenë pjesë e policisë Kosovës edhe shumë si një prej personajshme kryesore. Në fakt, po i pritim e qenë të tila përgjigjet. Po, unë e gëm pritë. Kemi kryesisht gjitha përgjigjet të si dhe rrët emrave të njejtë. Po, është u ka një pritëshme se ka pas në ndikim shumë të madhe dhe halja, ka ndikim shumë të madhe të pas parasysh se vete emri Afrim Bunjaku një ko ka qenë shumë i përmendur, e tashme familjarë të ti përmendur vazhdimisht në kohë një televizi që e bojnë, edhe normal që mundu të më zgjedhë personaj i vitit. Parësysh që na keni mendimit të ndryshme. Po, më falë, Dënjet, mendova që e përfundove. Jo, standin, e përfundove. Ok, ndjesë, mendova që e përfundove. Vjen, i prite paka shumë me qenë të tila, se po... Cilën gjitha përgjigjit rrëth emrave të një. Faktikisht nuk ka qenë vetëm situate Afrim Bunjakut që i ka qitë në pasë e sot zot e kemi policinë e Kosovës, po kanë qenë shumë situate gjatë gjithë vitit që kanë qenë të tensionuara edhe që e kanë bo punën matë mire dhe pa dyshem që është e pretshme dhe laptata ndaj tyre dhe falenderime që e ndjejmë. E kjartë. Medinda? One nuk e kisha përfshi i krejtë policinë e Kosovës për personaj të vitit. Parë syrë që... I kështë ndohem. Kështë ndohem. Jo, nuk me ndoj se cili polit, sa po
zyrtari i policisë. Po kanë qenë shumë situata mirë linda që... Okej, po... Jo, nuk e kisha përfshi. A mund të më nëllit? Vesti kisha përfshi, krej, shumë e tjesht. Hajtë, vishë përdu mja një mendimin dhe në fund. Po tash nësë mund të me marë amrin ku shukun qatë ditë qatë je, kush... Jo, po ideja qërë, dhe ideja diskutimit me pavarësisht që... Nuk e kisha përfshi, Padosh marrë se tu, ne sot po gjithë gëzojmë një respekt të jetë madhë për policinë edhe për krejtë punën që e bojmë, po flasim për individ, për persona. Unë e pata për Afrim Bunjaku, një për policinë krejtë? Po, unë e pata për policinë krejtë se për Afrim Bunjaku, pa tjetër që... Një respekt shumë madhë për policinë e policisë Kosovës. E kjort, marim telefonatën e radhës. Alo, për shëndetje. Alo, mirë më nxës. Gjithi Nora. Mirë më nxës, Nora. Ti me gjasë ju zbashku me Vjenën dhe dëgjusa prej Suarekës, Nita duhet me qenë telefonuës e të vitit. Nëse kishëm bëni një sondaj. Një sondaj të tilë, po. Kush me ndonora që e meritën të quatë personaj i vitit? One me ndoj kryeministri Albin Kurti. Pse, Nora? Edhe Vali, se Vali pas shumë vota sëtë. Po në s'kam qa me cikë për Albinin, se Foli pak më heret në shikus. Ok, je e këmendimit të njejtë. Ja, e këmendimin e njejtë, edhe ka dhe shumë sene tjera që ka bo, po mës t'ju marrë kohë me Foli ma gjarë. Veq e me plët kuptimin e fjallës, Albini është personazh i vitit. A ma vish një sene kam me Vali. Po, hajde. Që tha pak ma herët njësia speciale. Okej, bedina që njësia speciale ka shku veri, po kush i ka urdhnua ta me shku? Bravo, Brenora. Po në qovë se më dëgjove, thash në qovë se e bojmë krasimi në vend të vendimeve dhe veprimtarisë, cila vlerësot ma shumë të tinora? Po mësë me konë vendimin nuk është asë veprimtaria. Kur s'ka lëvizje, pa vendim s'ka kur fa lëvizje. Po njeri njëse i paknoqën, njëse nuk e ka rogën edhe po shkon për vratë atje edhe prape zgjedh Albin Kurtina. Ja, leti rogën, leti rogën. Jo nuk pelo se është problem me të cilin qytetarët balavacion, qysh ma ti nërë? Mës të hina fejlit na, se të shto rogën i kanë më t'i këta, edhe ta është të mës gutmi me folë, se këto sene ka daldollin dreqën. Po. Edhe kështu që na shqiptarët i kena një t'keqe që për shdo sen, paret me njerë, paret rogën. Jo, është bëha nevëjshme normal, nevëjshme se kur? Është nevëjshme normal, për gjithë këna mos duke më bazu gjithë më të rruga. Për shambull nëse ja speciale, këtë policia është e kanë detyrë ato. E kanë detyrë edhe... Po, momentin që... Minje ka detyrë me dhu një vendim caktum. E da ta veprojnë, a sveprojnë është të tynë. Nuk, Lira, nuk në dëgjova që a the, veç une që tre plikja bon avoj. Se që kjo njësi speciale është që sa vjetë ma. Edhe do me thonë këto veç në varët për vendimit, ta është të... Unë e kam qitë mendim, kështë... Bravo, Nora! E respektojnë mendimet të gjithë se cilit. Nora, falimderit që më dhe njerë përkohë, se të interesimi është shumë i madhë i telefonuësve. Ciao, ciao. Në fakt, deri sa të bën gati telefonatat e radhës, se që po besoj që janë gati, me qënë se janë të shumë të ata që po telefonojnë, unë po i ledzoj vetëm disa prej komenteve cilet kanë ardhë në drejtim të rjetëve sociale. Personajët e vitit jeni vërtet ju të debatit të ditës, është një kompliment tjetër që ka orë. Më pas se kemi Ardi e Mirdoni, një tjetër komend. Malsoria kanë thonë, veç të di. Që ditërësh nuk kanë orë për Malsorën. Nuk e di nëse mund dhe ty e dhe... E Dona James ko, nëse mund dhe ty, po, për e Dona James ko komente. Nëse mund ty e dhe të ndjerët, por më ndaj që është policia Afrim Bunjaku, është një tjetër. Më pas... Kemi, si personajt vitit, komente për personajt të Big Brother, në këtë ras për Albi, edhe të tjera, është Dafina Zeqiri. Unë mendoj se është personajt vitit për shkak të projekteve të soj dhe lidhjeve cilat u komentu dhe ishte një vit i madhë dhe plot sukses për të madhën Dafina Zeqiri. Është një koment tjetër në drejtim të... rjetët socialat të kanal 10. Marim telefonatën e radhës për ditën e sëtme. Përshëndetje? Përshëndetje. Në regullë se
Thash, pse nuk po, thot dikush përshëndetje, ju të qenë keni konë të pritë, me thonon përshëndetje. Pre nga po na telefononi? Jakupi nga Filonda. Po shpresoj zëtri Jakupi ke njës ditën mirë. Jo, dha borë është ka bjek pa. Po i borë po bjem, po zdo me thonë që është keq, me rovor, ta shë ka kohë. Jo, ke sërve, pa ka dimni ka. Atje kryesisht e keni ftoht, kam përshypjen. Po, ma ftoft është normal që në Kosovë pak. Po, në përgjësi. Zëtri Jakub, qka mendon se, në fakt, kush mendon se meriton të quhet personazhi i vitit? Po, personazhi i vitit prej mbarimit luftët deri sot, personazhi kryesor është Albin Kurti, që ka bo Albini, s'ka bo asë një lider deri sot. E kjartë, me ndonë sa kryeministri Kurti meriton të quhet personazh i vitit. Nëse e kishim dhonë vetëm një arsye kryesore, cila kishme qenë ajo? Po, arsye kryesore është... Qa vlerëson më shumë ti? Që e ka shliru Veriu, në është në kontrolën e Kosovës, edhe e largoj këto grupët kriminale në Veri, sukses me malus dhja ato dhe lëpë mi vete din, jo njërzimi. Kjo është zëtë Jakub, faleminderit që më përkohën. Kaloshi mirë, valin e përshëndes, përka Albini thuj. Jo, valin duhet jetë neutral, se është gazetor. Faleminderit që më ndërum. Kaloshi mirë. Faleminderit që më edhe njerë përkohën. Marim një telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Deri sa me gjas iki telefonata e radhës, të ndalimi pak tek ngjarjet në përgjësi. Dënjeta janë komentu shumë përbesoj gjatë të vitin ngjarjet të ndryshme, ke mbulu kulturën në përgjësi edhe sektore të tjera. Qka mendon që ka qenë? Qëta është për momenti që është të mbrojnë mendës, është më aktualja vrasja që ndodhi e të ndjerës Liridona Adema Im Fal, e cilja ka bu një bujtë madhe ju përveç këtë, po dhe vendet tjera që përmend në Suedi, në krejt vendet e ndryshme, edhe që kjo është të mra për momenti ma shumë dhe mend. Ashtë një nga për një gjarje ma të komentume dhe ma aktuale që më nga me thonë. Edhe për pas kësaj që nuk përtu me përmend se u diskutu shumë, edhe policinë tjera Afrim Bunjaku që ka bu një bujtë shumë të madhe. Jënë dy për një gjarjeve kryesore, saj për ketë tragedive, saj për ketë politikës është fatmirësisht ose faktikisht kryeministri Albin Kurti, që ka ndodhë në gjarje, që ka ndodhë situata në veri që krejt për këta është bo për kushtimi veç të Albin Kurti që krejt kjo situatë ka ndodhë prej tina. Janë atribu meritat... Po, Albin Kurtit, edhe... Po, saj për këtë kulturës, që ka pas dishka të modhe këtë vend, ndoshta që ka shkaktu gëgja shumë, po besoj, kjo pje, dy reality show të marrin gjithmonë vëmendje... Që të thonë kesh këto, dy reality show që ka ndodhë për këtë vetë, ka marrë mas shumë të vëmendje, edhe janë dy prej kryesorve që mundët me ndodhë prej kulturës. Kaj përket edhe sportit, për përgjith sportit... Kategoritë kulturës nuk e kësha shti. Po, së në shtenë kategoritë kulturës, po qatë u bazohet. Ka nuk e kësha fut në kërë. Dy formatët e Big Brother. Dy formatët. Ka njerës të artit, valë. Njerës të artit edhe të kulturës, tryshme për qëta. Dërsa saj përket sportit, kisha thonë këptarja shqiptare që ta është kamë e konë. I kam e disa pyllit e shpejta për nga një emër për kulturën mirë. Vali, marim telefonatën e radhe, se më pasë dhe diskutojmë edhe për këto kategorit tjera, fushat tjera, se kush me ndoni që prej se cilës fushë e meritan të zgjidhët personajit tjilë. Alo, për shëndetje. Alo, për shëndetje. Mirë më nxes. Mirë më nxes. Pre nga, po na telefononi sot? Në jam Naseri prej të Bupartalit, Gjermaninjës. Zëtri Naser, kush me ndonë se duhet tjetë personazh i vitit? Valë, për mua shumë për venin që të Afrim Bunjakin, shumë respekt që këj njëri ka hu, pa mu pësi heru, s'po di heru, Shkenderbeju, Thava Thash, Adem Jashari, e një person që a e mbru në venin, unë vetë këmë qërë në të ku polis, në të ku e në qërë në Gjermani, do të në logoritë që jetën e jepti për apë kuptën. E ero me shmallë që thujë do, unë që ditë në adi, unë ero që të qysh, e në gjokë ta. E për personaj Albin Kurti, pse,
Kato rrogat milicijës ku që i ka pohet Albini, treqës Albini. Unë 100.000 euro me një vonë s'kishë në nejt, që unë një euro s'kishë në pohet, s'pa shalë në këta. E, kjon, me udhëheqë Kosovës? Me udhëheqë Kosovës, se gjithë ka visë këj pohet. Ati e në Bruxelles, këj do të me bon zhjedje. Këtu ushtërijës mi arritë rrugat, policijës, trepqën, susav. E ka mu shkymër për të njeri, ka hamame. Po, janë që pa... Janë përgjit... Unë e kitë ma vëjnë dojë, kitë halon, kitë punë së falë. Vetëm kujdes, dutëm, jemi në transmitim të drejt për drejt, ti jemi më të kujdes shumë me fjallorin. Faleminderit shumë për kohë. Faleminderit shumë për kohë. Pas një ditë të mirë. Po mëse kemi telefonatat të tjera, po regjia më bënditur që kemi telefonatat të tjera, që që para se të marë telefonatën e radhës, kësha kërku që të mundohme të kemi pa kujdes me përzgjedhjen e fjalëve që i bëjmë, me që nëse jemi në transmitim të drejt për drejt edhe që mos të vijemi në pozitat të sikleshme edhe ne këtu në studi edhe vetë personajët edhe shikuesit që na dëgjojnë. Mirë më nxes. Për më nxesi. Pre nga përra telefonon? Në moni prej Hanoveri. Në Hanoveri, e kini njës ditën mirë? Po, mirë. Në vjesh shumë mirë. Shka me ndonë për temën që po e diskutojmë? Kush meriton të zgjidhet personaj i vitit 2023? 2023 e kemë vetëm Albin Kurtin. Albin Kurtin, për qëfar arsye? Pse prezë e gzistan Kosova të shtetë, i vetë mjo që i mëshë që keqë edhe mos këtë njëri që e gjumë. E kjartë, me dëndës Albin Kurti është. Falimderit shumë për kohë. Falimderit shumë, pas një ditë të mirë. Një numër i madhë në fakt i votave në drejtim të Zotrit Kurti dhe tashmë njerit Afrim Bunjaku, janë dy prej emrave më të lakum edhe në telefonata, po edhe në postimin që në kemë bërë në YouTube. Në Facebook. Përshëndetje? Në gjosë në iki telefonata dhe po ta përshypen që pasa qenë duke na ndjek edhe në televizor. Marim telefonatën tjetër. Ale, përshëndetje? Mirë më nxesë. A vëmë e ditë përshat tema së vëtësë edhe zëtë në gjithë. Okej, po flasëm që kush meriton të zgjidhët personaj i vitit 2023? Që të në kënë zonë është. Po e kje po mësaj një person, një personaj, një dikush prej artit, politikës, sportit? Për sport dhjetë. Kush është? Femna të kanë për farsinë. Po, unë jemi e Mitrovicës, po djetë. Oke. Po dalë në mshlirë, po këse në mshlirë, mo s'ka probleme. Oke, kujtë ja të riboni këtë sukses? Gjithë jem konë për dhe kjo, po tashtë kërkuj heqë veç aj që përnam. Veç aj që përnam, po kush përpunan, se neve përna duhet një e mërë. E pas, asko vetë vendosi, asko kur gjë veç. Albine. Okej, ka të bëj me personalitetin jo me partijë që përfasan. Partijë të nësluj në rëll, të në kohë rëll, kohë për partijë veç kulturit. E kjartë, falimderit shumë për kohën. Ej, përshëndes. Pas një ditë të mirë. Regjia, kemi telefonatat të tjera? Okej, marim telefonatën e radhës, ale përshëndetje. Okej, na i ki edhe telefonata radhës. Me gjasë përshka këtë numërit matë të telefonatave dhe përsh pak problematike pjesa derisa për e marrin linjen. Për nga sportin, ndër më të komentuarat kanë qenë Donjeta, Vlera, Vale dhe Milinda, po besoj komtarja Kosovës edhe ajo e Shqipëris. Njërën e kemi fatkeqësisht. Këtë vitin arshëm, këtu tjetërën e kemi në Gjermani. Shërë që dy prej sportit që amina me thonjë... Këtë kështë e konsideru, Donjet, si dika prej futbolistav ose... Prej futbolistav? Personaj të vitit. Prej komtarës të Kosovës ose asaj Shqipëris? Së përmëj me cësut i kënë, ju.
Unë mëj me t'i dhonë, po, unë mëj me t'i dhonë disa opcione, për shembul ka qenë bashkëvendosi me Lindaku, që është në Komtarën, më pas Arnër Muja, kemi, ka pas një deputim që ndrim zyba në Komtarën e Kosovës, disa prej emrave. Po, veç di pësane nuk e kisha cilësu, kisha dash milion si dy Komtarën, një e Shqipërisë dhe Kosovës, okay. Që mi përfaqësu qëthë, okay. Edhe me kanë njëti me dhe për ta. E kjo, një emër të një sportisti nuk e kej. Jo, nuk isha dashme që su së shqekon pas të shka. Blendi Komtarja e Kosovës, vesh një e di që nuk u kuen viti i Komtarës as pak, kështu që është fështirë me thoni personaj dë vitit prej Komtarës Kosovës. Të ishim këthy 2019-ën, mendoj që i kishë me qenë vëdat mëri që 100% okay. Se ka qenë gola shënuz gati gjdo ndeshe dhe u kuen a i hajpe ekstremi madhe dhe ishim okay. Shumë ofer me u kualifiku në Evropian, po që nëse këshim shku të Komtarja Shqipëris, mendoj që ka qenë në Dim Bajramin një superlojtar dhe ka qenë Gola Shënus dhe ndihmus i madhë në kualifikimin e Shqipëris në Evropian, kështu që mendoj që e ka gogjani merit. Keni emër, Melinda, për shkurtes, apo? Nuk kam diqka emër, okay. Pasi që padëshim që kontributi tyre, mundi tyre për okay. Se dëmës për Komtarën e Kosovës, do të mu vlerësu, sepse jenë mundu shumë që ma rritë mirë, po ndoshta përqiri i Kosovës, Aron Moriç, nëse zgaboj, okay. Emrin e sakt. E kjo. Gogja rast e ka pas ku e ka shpëtu Kosovën nga gollat. Jo, unë se kam në maj emër, veç urej që në kur flasim në fund vitit 2024, urej që Agim Ademi të jetë personazh i vitit për të mirë. Marim telefonatat e radhës. Alo, përshëndetje. Alo. Për nga për nga telefononi? Nga Vështreja. Na vje shumë mirë. Kush mendon se meritan quat personazhi vitit 2023? Personazhi vitit 2023 duhet me kanë Albin Kurti. Albin Kurti, kjartë. Edhe e përshëndes Valin se nuk është bërë që ashtu që është thaj. Në qëta të e, se edhe në jam dreni sake. E kjo, falenderit që më zonë për kohë. Mirë, mirë. Me qënë se regjia në dha 5 minuta shtes nga minutajat, të marim edhe disa telefonata, me qënë se interesimi e shumë i madhë. Po besoj se për pak sekunda kemi gati telefonatën e rovës, po flasim për atë se kush meriton të quat personazh i vitit. Alo, përshëndetje. Kujt i themi mirë mëngjes, prej cilit vend, po na telefononi sot? Nga Prishtina. E keni ditën mirë, shpresoj shumë. Kush mendon se meriton quhet personazh i vitit 2023? Pardon? Kush mendon se meriton quhet personazh i vitit 2023? Albin Kurti dhe Vjosa Osma. E kjo. Një arsye të shkurt? Një arsye të shkurt, po dihet Albini, sa po sakrifikon Kosovën. E kjo. Faleminderit shumë për kohë. Po, njëjtë edhe Vjosa Osmani. E kjo. Je mendime që kanë bërë punë të mira në Kosovë për këtë arsye i cilësën si personazhet të vitit. Marim një telefonat tjetër, plus e 3-4-8-7-5-7-6-7-7 është numëri telefonit, po pranojmë telefonata në Viber, në pyetjen se kush meriton quhet personazh i vitit 2023. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. A më falje që për ndërhy prap, për të trasur në bashkimi prej Osris. Po, zotri bashkim. Unë kisha pasur me diskutu pak me ju, se përsho që dëgjuset që përlejmruan, për japin epitet Albin Kurtit, Vali tha ma herët, që personazh të vitit duhet për të lakohet emri atyre që kanë vepru, që kanë punu, diçka jo ata që ka dikush lenu, një dëgju se tha po kush i ka urnu. Po dhe gjithë ministrat e qeverisë Republikës Kosovës janë nën urnat e Albin Kurtit. Se nuk për i urnon ministrat me punu më mirë.
Se s'pe urdhënon ministri i shëndetësisë Albin Kurti me rregullu shëndetësinë ose ministreshën e arsimit me rregullu arsimin për 3 vite. Zotë Bashkim, kjo më pas kish më qenë një temë shumë e gjatë dhe e gjerë për të diskutuar. Ja, veç, neve na duhet. Ama dikush për ai epitetin Albin Kurtit, po janë mendimet, janë mendimet e tyre, ka urdhënu shërbimin policor të Kosovës. Zotë Bashkim, janë mendimet e tyre, ata e shohin si të till. Ju thatë për nuk e pasna shënuar por kanë thatë. Varësisht prej secili secilia speciale Ata kanë kry punën e vetë. Okej, okay, kjo është, ky është mendimi juve, dikush tjetër është Albin Kurti. Diskutu dikush aty për juve, aty një kolegeve, shkurt e fezja se ka elektricizu aty më atë kongën në stadion të futbolit. Jo, farmerit është shkurt e fezja. Jo, jo, vështë një kohë mendimet e veta. Kjo është e mira e mendimeve të ndryshme, sepse mi pas gjitha mendimet të njëjtë, më pas nuk... Kur të propozohet dikush, Për një merit, atër duhet me pa, qka është merita? Okay. Ato ishen argumentet e tyre, kjo nuk dhe thëtë se duhet pajtomi. Gjithsesi, zotë që bashkem, parim derit shumë për kohë se... Ate që pëmanim kongën mora e fjallë, kush e ka dhonë ati hanë asaj kongës? Për e ka dhonë tifozat kush e zi, jo shkut e fejtë. E kjo, zotë që bashkem, se kemi dhe shumë telefonat, ame jemi jashtë të njëve. Ju përshëndes. Parim derit shumë. Kalo shmirë. Të të ndërhyti qka. Sa i përket këtyne mendimeve se vazhdimisht po thonë që ju bën me thonë qëtë mendim, është se cili mendimi jonë që na jepën personal. Na nuk është qenë vetë gjithë personajën e vitit. Nuk është personaj njësia speciale, se personajë është vështë një vështë mirë po... është mendimi jonë, ato që a mendojmë na është mendimi jonë, nuk besoj që këna arme përfaqësu këtë se cilë me zgjedh personazhi vitit, nuk komet më zgjedh personazhi vitit prej neve. është mendimi jonë si ju si që jep në i mendimi për telefonusve edhe na debat. E ti, e soj për një tem të saktume, si pas jush ishte dykush tjetër, si pas zotrit bashkim dykush tjetër, edhe si pas djetra shikuzve cilë kanë telefonu, ishin emrat të ndryshëm. Kryesisht, emrat cilët në erdhën nga telefonatat, ishin saj përket Luiz Zejli, Dafina Zeqiri, Afrim Bunjaku, i cili me numërin e telefonatave është në barabart me atët Albin Kurtit, pra janë njëjtë të votum nga kjo pjesë audiencës që telefonoj, Halil Kastroti më pas dhe Driton Kuka. Ky është debati i ditës për ditën e sotme. Kështu që paka shumë këta e në disa prej emrave cilët shikuesit, dëgjuesit, ata cilët në kanë për cilë, që kanë vendosë me shkru për mes rrjeteve sociale, kanë dhënë emrat të ndryshëm. Lera, falimderit dhe njerë shumë për kohën. Falimderit, Blende. Dënjeta, falimderit. Falimderit shumë. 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 Ishte knasi. Jemi me grep edhe besoj që na kuptojnë edhe shikus. Dënjeta shumë falimderit. Njëherë, Milinda, falimderit. Valë gjithashtu. Knasi, Blen. E një falimderim shumë të veçantë për krejt juve që na keni ndjek prej fillimit të këti edicionit të ditës së re, më saksish të debatit të ditës. Personazhi i vitit, nuk e di, nuk arritëm ta zgjidhnim, sepse nuk kemi dikë që kryeson me vota, me gjithatë cilën rreth Afrim Bunjakut edhe Albin Kurtit, edhe ato në rrjetet sociale dhe telefonata që i patëm. Neve duhet ndohemi me një blok të shkurtër të marketingut. Në fakt, me këtë edicion të debatit të ditës, e përmbyllim këtë pjesë dhe për të rikthyer më pas me pjesën e tretë. Nëse keni tema që dëshironi të na sugjeroni, na shkruani në rrjetet sociale, në Facebook kanal Diec dhe në Viber +38 48 75 67 67, si dhe në rrjetet e mia sociale Blend Aliu në Facebook dhe Blend.Aliu në Instagram. Fakt, nga e hëna do të shiheni me Dilarën në debatin e ditës, derisa me mua në të njëjtin format shihemi vitin e ardhshëm. Deri atëherë, mirëmbëçi. €100 zbritje për çdo metër katror, ekskluzivisht